Gjatë natës në segmentin Sauk Tek në Tiranë pas kontrollit me radar janë konstatuar disa drejtues duke shkelur rregullat e qarkullimit, ku janë pezulluar 9 leje drejtimi për shpejtësi. Policia ka paralajmëruar shoferët se për këtë vit do të forcohen ndoshkimet ndaj atyre të cilët thyejnë rregullat. Policia rrugore gjatë fundjavës ka shtuar kontrollet për shoferët që nuk zbatojnë rregullat e qarkullimit rrugor. Gjatë natës në segmentin Sauk Tek në Tiranë, pas kontrollit me radar janë konstatuar disa drejtues duke shkelur rregullat e qarkullimit, ku janë pezulluar 9 leje drejtimi për shpejtësi, 140 km/h deri në 173 km/h. Policia paralajmëron shoferët se për këtë vit do të forcohen ndoshkimet ndaj atyre që thyejnë rregulla në kuadër të uljes së numrit të aksidenteve. Vijon kontrolli me radar për të parandaluar shpejtësinë tej normave të lejuara. Për 200 minuta kontroll me radar duke i monitoruar nga mbikalimi, 9 leje drejtimi të tërhequra dhe dërguar nga OASH për shpejtësi 140 km/h deri 173 km/h. Shpejtësia avioni gati 2 herë më shumë se tabela, rrezik potencial për aksident. Edhe pse kontrollet me radar janë shumë fishuar jo vetëm në Tiranë, por në të gjitha rrugët nacionale, pavarësisht se në fundjavë kontrollet janë akoma më të shtuara, fushata sensibilizuese për ditë më shumë përsëri ka akoma shumë drejtues mjetesh që abuzojnë duke përdorur makinën si avion. Mos shpejtoni se në rastin më të mirë radari dhe polici rrugor ju presin, në rastin më të keq ju pret aksidenti. Viti 2020, viti sigurisë rrugore, të parandalojmë në maksimum aksidentet me pasoj jetën dhe kjo do arrijet me kontributin e të gjithve, ndaj mos fluturo, ndërgjeso dhe zbato rregullat e qarkullimit rrugor, bashk për sigurinë rrugore, thuhet në njoftimin e policisë.